Min brother, Shimi Srish, se bashku në emisionin Konak në televizionin sot shtat në Pogradec. Konak sot do tjetë kreti veçant, do tjetë tjilë për dy arsye, se pari sepse në Konak sonde do jetë Suleiman Rushiti, ish minister i arsimit dhe shkencës në Macedoni në vitin 2006-2008. Dhe akon më te, Konak sot është në skenën e teatrit Anton Zako Qajupi në Korçë. Arsyeja pse Konak është në këtë skenë, ka lidhe me atë sepse Rushiti është duke vënë në skenë një pjesë me trupën e teatrit të Korçës, por dhe atë kombëtar. Ka një bashkëpunim mes të dy trupave, pjesë e cila pritet pra të ngjitet në skenë diku pas një muaji. Zotë Rushiti, faleminderit që jeni në Konak sonte. Faleminderit për ftesën, shkëmbësi. Si ndjehet Rushiti në Konak? Po, si në Konak, si sipas traditës shqiptare, si në shpinë time. Më vjen shumë mirë. Më vjen shumë mirë, por ne jemi ngjitur në skenën e teatrit Anton Zako Qajupi, ku ju pas një muajit, në mos qofsha i gabuar, do të ngjiteni në skenë me një pjesë e cila është? Është Vetvrasësi nga Nikolaj Erdman, është një germano-baltik, në që ka jetuar në kohën e bashkimit sovjetik. Një pjesë e cila trajton problemet sociale, respektivisht trajton trysnin e shoqërisë e cila bëhet mbi individin, dhe sigurisht që me këndvështrimin her pas here komik, dramatik, po deri edhe tragjik, marrëdhëniet, raportet mes tyre njerëzve të cilat shpesh rezultojnë që të jenë komike, satirike, të duken anormale. Ashtu si që besoj se është në të shumë dhe në rasteve jeta e të gjithë neve të cilët jetojmë në këtë nënqiell. Ju, Mjal, keni marruar studimet në? Në Tiranë, në vitin 97. Për regjizor. Për regjizor. Dhe nuk e menduat për të qëndruar në kryeqytetin shqiptar, apo? Po, jo vetëm që e kam menduar, kam patur dhe, si të thuash, edhe oferta që të qëndroj edhe si asistent, si pedagog në universitet, nga ish pedagog të mi. Por duhet të them diçka, unë në Tiranë erdha të studjoj pas disa viteve qëndrimi në Gjermani. Dhe më thënë, unë isha nga ata idealistët, apo nga ata njerëzit të cilët të shironin që apo u influensova nga babajim i cili ishte punëtor në Gjermani, në Gastarbeiter, i thonë Gjermane, dhe më thonë punëtor mësafir, po që qëndroj 20 vjetë atje, si mësafir. Dhe ne ishim aj brezi i cili mendonte dhe kishe dëshirë që t'jap kontribut në rrethin ku jetojmë, ne me që si të thuash, si shqiptar të Maqedonisë, mbetëm dhe ato kufit Maqedonisë, mendonim se do t'japim kontributin ton për shoqërinë ton atje. Dhe kjo ishte arsye që vendoset për të rikthyer në Maqedoni. Po, vendosa që të rikthehem në Maqedoni. Dhe sigurisht ideja ka qenë që unë kontributin tim do t'a jap në teatr, në art, në kulturë. Megjithëse u përzit për politikë? Po, teatri vazhdimisht është në një farë mënyre, në një paralelizëm, shpesh ndërthuren me njëra tjetërën, në disa thonë edhe në gjajnë, sigurisht e kanë fjallën për simbolet, për metaforat të cilat i kanë, sepse dhe politika ka pra pa skenët e sajnë dhe ka skenën. Po sigurisht që teatri është një art i gjallë, i cili trajton në një farë mënyre, në mënyrë politike situatën, apo respektivisht bëhet palë në këtë debatë. Dhe duke qenë njëri që i aktiv, merresh me një punë që bësh figurë publike, atëherë edhe bisedat, rrethi është me njerëz të cilët janë publik, dhe këto njerëz sigurisht që janë politikanët. Dhe unë pata rastin dhe fatin, njëkohësisht mund të them, që pata një afërsi me tani të ndjerin Arber Gjaferi. Ishin ato vitet e pas konfliktit të vitit 2001, sepse tani ne kanë mësuar që të themi konflikt dhe jo lufta. Dhe
duke, dhe më thënë, bisedat tona kanë qenë thjesht, nuk kanë qenë politike në kuptimin e asaj që njifet sot si politik. Edhe Zoti Arben Gjaferi vinte nga televizioni, ishte një filmofil dhe filmolog, gjithashtu përveç se një intelektual nga i cili mund të mësoje dhe kishe rëndje të ndëgjoje. Edhe pra, ishin, si thua, afërsia, bisedat me... Ajo që ju shtyu për të bërë pjesë e partisë së ti? Pikërisht, dhe ishte mbase edhe koha kur partia ra në opozitë, për shkak se krahu i luftës në atë kohë erdhen si çlirimtarë dhe formuan një parti politike dhe të gjithë rendën... Bëhet fjalë për partinë e Ali Ahmetit? Për çfarë, po, për partinë e Ali Ahmetit dhe të gjithë rendën që të merrnin pjesë, të antarësoheshin në një parti që ishte në pushtet. Dhe unë si artist apo idealist mendoja që kontributin më të madh sigurisht që mund ta japin shoqëri duke qenë pjesë e opozitës asaj kohe dhe atëherë filloi edhe rruga ime vitin 2002 rruga ime politike. Dhe as që mendohej sigurisht në atë kohë që ne në 2006 do të bëheshim pjesë e kabinetit Gruevski, pushtetit po. Pra, në gjatë kësa periudhe, nga viti 2006-2008, ju jeni edhe minister i arsimit dhe shkencës Maqedonisë. Po, për shkak se në organizimin, riorganizimin partijak, ne si parti kishim disa komisionet, cilët dikush i quante qeverinë e hije, dhe unë, si të thuash, isha në këtë pjesën e kulturës, arsimit dhe pastaj sigurisht kur ndahen rresoret në ato bisedat për themelimin e qeverisë, cilës parti çfarë do të mbetet dhe pastaj partit propozojnë dhe njerëzit me cilët mendojnë se mund përfaqësohen më mirë. Dhe kështu, domethënë u bëra pjesë e kabinetit Gruevski. Sa i lehtë është për të qenë ministër i arsimit në një kabinet të tillë me një kryeministër si Gruevski? Unë mendoj tani nga kjo distancë është shumë e vështirë në çdo kabinet të jesh ministër i arsimit në radhë të parë, për shkak të sidomos në vendet të tranzicionit politik dhe ekonomik, për shkak se arsimi është nga ka sferat më të anashkaluara. Investimet në arsim ka vite që mungojnë. Flas për në Maqedoni, vazhdon për fat keq të jetë gjendja e njëjtë. Dhe do të përmend këtu një ambasadore në Shtetet e Bashkuara të asaj kohe me cilën kam patur dhe kam vazhduar të kem raporte mitësore që thoshte se në çdo qeveri, ajo fliste për përvojat si ambasadore në vendet ndryshme, në çdo qeveri, në çdo srazir, edhe gabimet e Ministrisë së Punëve të Brendshme ndërheqje jep Ministri i Arsimit. Interesante. Po. Po përse e dinte një po? Po ja, për shembull për trazirat, ndodh që bëhen trazira, bëjnë kryengrytje studentët dhe ndërhyn Ministria e Punëve të Brendshme dhe lëndon dhe një student do të jap ndërheqjen Ministri i Arsimit. Dhe jo Ministri i Punëve të Brendshme. Kështu që kjo është ajo që dhe më thonë e bënd të vështirë dyfish punën e një ministri të arsimit në Maqedoni, dhe pastaj raportet dhe rrethanat me cilat është ndërthuar koncepti i Maqedonisë së pavarësuar nga... Në fakt, edhe unë, kur ju pyta, kisha pikërisht këtë parasysh. Po, prandaj edhe dëshiroj që ta analizojmë pak bashkarisht këtë fenomen. Dhe më thonë, është vështirë për faktin se akoma vazhdon për fat keq në Maqedoni koncepti i pronësisë së shtetit dhe këtë pronësi dëshirojnë që ta kenë dhe ta mbajnë për vete slavët maqedonasit, flas për maqedonasit etnik slav. Dhe akoma shikohet çdo investim në një shkollë ku nxënësit janë më shumicë apo etnikisht të pastër shqiptar, shikohet sikur u merret diçka, sikur
Apo ata e shofin në momentin kur e bëhet ai investim, e shofin si një bamirësi e cila shkon për këtë komunitet dhe jo si të ishte kjo diçka e përbashkët, si shteti përbashkët, apo edhe ai buxhet lidhet nga taksat e përbashkëta. Dhe me këtë koncept sigurisht që është e vështirë dhe pastaj duhet pranuar që edhe me individ siç është Gurevski, nuk është e lehtë. Ndoshta rrethanat në atë kohë kanë qenë ndryshe. Ndryshe në çkuptim? Ndryshe, ndoshta ai nuk e ka patur forcën aq të madhe, ndoshta nuk e ka shfaqur që në fillim. Sa do ta kishte më vonë? Sa e shfaqi më vonë, tendenca i dukej, megjithatë un kam patur personalisht tani i bie që të flas në veten e parë dhe do kem një munges modestie në këtë pikë, me gjithë të sigurisht që edhe janë gjëra që mund të verifikohet. Në atë periudhë unë gjeta të qerek legalizuar atë Universitetin e Tetovës, për shkak se ishin legalizuar më atë promovimin e famshëm që thanë që u legalizua në vitin 2004, bëj fjalë për tre fakultete dhe dy shkolla të larta, të cilat ishin tre vjeçare. Apo thënë me drejtime ishin 30 drejtime. Mm-hmm. Dhe nga këto 30 drejtime ne i bëm 11 fakultete. Respektivisht bëm atë kontinuitetin e Universitetit të Tetovës ashtu siç ka funksionuar në kohën kur funksiononte si ilegal, pra me drejtime të cilat mjekësin, farmacin, drejtimet e artit, drejtimet teknike, teknologjinë ushqimore e kështu me radhë, apo ndryshe me 90 drejtime programe studimore. Dhe kjo sigurisht që nuk ishte e shumë pritur dhe e dëshiruar nga, për shkak se tërhiqte edhe punësime të reja, rreth 500 punësime të reja të pedagogëve, dhe këtu kemi patur debate të ashpra. Dhe mund të them këtu në Konak, se përvoja ime është e tillë që faktori ndërkombëtar në Maqedoni, flas, në momentin që ata e shohin se ti përpiqesh dhe ti e bën ballë për kërkesat që janë legale të komunitetit cilin e përfaqëson, atëherë edhe ata këmbngulin dhe të bëhen krah. Dhe për fatin e keq, në një 25 vjeçar tani të pavarësisë së Maqedonisë, unë mendoj se ne në përgjithësi si politikë shqiptare kemi dështuar për shkak se nuk kemi bërë aq sa kemi patur mundësi dhe kanë qenë rrethanat dhe ndihma që ka ardhur nga komuniteti ndërkombëtar. Kjo për çfarë arsye? Ka qenë faktori arsye, shqiptar i pakët në drejtim të, po themi, të mazhorancës të pjesës slavo maqedonase? E para njëherë unë mendoj se përfaqësimi politik i shqiptarëve nuk është në nivelin e duhur, në aspektin e përgatitjeve profesionale. Kur thoni këtë, çfarë keni parasysh? Kam parasysh nivelin intelektual, nivelin e përgjegjësive, nivelin e dijeve dhe njohurive, aftësive dhe mundësive të klasë politike. Për shkak sepse edhe vetë zgjedhja nga kryetarët e këtyre forcave politike është i këtij niveli apo? Sistemi i partive politike në Maqedoni është sistem autokratik. Është sistem me përzgjedhje, si thosh, me përzgjedhja bëhet e mbrapsht. Filtrat janë vënë keq. Nuk kjo është dëshira e vetë kryetarëve të forcave kryesore politike për ta bërë këtë? Sigurisht, po. Po pikërisht, jo rastësisht partitë politike shqiptare në momentin kur vjen koha të reformohen, ato dobësohen apo shkatrohen. Dhe kjo ka qenë rast me PPD-në e parë, me për shkak se mungesa e kapaciteteve demokratike brenda për brenda që të pranohet që partia të hapet, që të shikohet partia si kontributi të gjithëve dhe të jetë një garë normale, që kryetari i partisë të jetë vetëm një menaxhues i kësaj partie dhe jo një pronar i saj. Dhe për fatin e keq kryetarët e partive deri tani kanë treguar se ata janë shumë. Aliameti do tha që më tepër? Po të dy bashkë. Të dy për shkak se për mendimin tim dhe nga kjo distancë, unë mendoj se këta janë në një bashkëpunim të ngushtë për të ruajtur pozicionet e njëri tjetrit, për të ruajtur komoditetet të cilat u ofron pushteti. Dhe kjo ka penguar që shpesh ka penguar, jo shpesh, po ka penguar që
Shqiptarët të arrijnë të pozicionohen në nivel ku duhet të jenë, domethënë që të jenë në atë shoqëri multietnike, të kenë edhe të drejtat barabarta me popullatën tjetër, e cila është. Janë pikërisht këto dy faktorë politikë, nëse mund të quajmë kështu, pra nga njëra në elemente dhe nga ana tjetër edhe vetë mendothaçi, ato që pengojnë edhe partitë e tjera politike të rriten, pra kam parasysh partitë politike shqiptare? Po, do të thonë deri tani ka patur disa tentativa që për shkak se në çdo sondazh, edhe në zgjedhje, po të marrish numrin e votave opozitare, janë shumë më të mëdha se sa numri i votuesve pro pushtetit. Mirë po këto disperzohen. Për shkak se këtu ka një bashkëpunim të ngushtë të këtyre që të mos, për shkak se Ali Ahmeti është shumë komod në pushtet dhe më ndo tha që është shumë komod si i pari ka qenë, të paktën si i pari i opozitës. Dhe më thënë, kjo ka qenë një marveshje e fshehtë me styre, dhe tani del në pa, duket, përshkak se tani më kur por rezikohen më tepër, dhe më thënë, përshkak se vjen dhe koha dhe nuk, dhe tehu nuk është aq i prehtë më nga ana e tyre, dhe bëhen më tepër lëvizje, probleme shtohen edhe më shumë, atëherë dalin edhe publikisht në mbrojtje të njëri tjetrit dhe sigurisht që edhe zbardhen edhe bisedat të cilat kanë qenë edhe sekrete. Po rezultati ka qenë ky që edhe pse popullata ka qenë më shumë me disponim pro-opozitar, nuk ka arritur që të organizohet një forcë vetme. Dhe forcat e reja, në fakt unë opozitare, zotë Rëshidi, sa do ta bëj një këtë mendim të pyetjes, paktën për forcat politike shqiptare, kaq e vështirë është për të bashkuar qoftë edhe për të qenë një forcë politike vetme në Maqedoni? Po, ka patur disa tentativa që të bëhen parti të reja dhe edhe bashkime, ka qenë RDK-ja, pastaj Demokracia e Re, pastaj Besa, pastaj Lëvizja për Reforma, për dhe shë aliancë, e këshu me ratë. Dhe qëfar ndodhë? Dhe më thënë, gjithmonë janë infiltruar individ në këto lëvizjet opozitare, të cilat individ pas një muaj, pas zgjedhjeve, përsëri kanë kaluar në BDI, në BDI në Ali Ahmetit. Po ja, ndodhi edhe në rastin e fundit, dhe më thënë, në fushat është shumë ashpër kundër qeverisë, dhe pastaj merë mandatin i deputetit, dhe pastaj del dhe radhitet në anën e BDI-së. Dhe kjo më nuk është fshesi në Maqedoni të shqiptarët, të gjithë e dinë se ky si fenomen funksionon, dhe kjo pastaj kur i shtohet edhe pozicioni geopolitik i Maqedonisë, interesat edhe të fuqive më të mëdha, lëvizjet e fundit, dëshira e rikthimit të Rusisë në Ballkan, sigurisht që gjeti edhe terren pjellor dhe në bashkëpunim edhe me qeverinë e Gruevskit, jo shumë për ideologjinë, sa për të ruajtur, si thua, qeverinë kleptokratike të cilën e zhvilloj shumë, sidomos 5 vitet e fundit, dhe duke qenë i rezikuar nga të shëquajturët bomba apo përgjimet të cilët dollën, një pjesë, është një pjesë shumë e vogël, dhe këto, uprishën këto, si të është mekanizmat që Maqedonia është në rrugë integrimi, është pro-perëndimore, filluan koketimet edhe me Rusinë. Kur them me Rusinë, sigurisht nuk flasë për politikën ajo që duket. Për paskuinta. Zotë Rëshidi, marveshja Tiranës, sa i ka shërbyer politikës shqiptare të Maqedonisë? Njerë mendoj se u bë një gabim për shkak se u dha një kohë të gjatë në vend se të flitej për përmbajtjen, u fol për formën, sepse ajo marrëveshje realisht u nis në Shkup.
Dhe për shkak të mosbesimit në njëri tjetrit, u desh që dikush të ndërhyjë si neutral, si mbikëqyrës. Dhe ky takim formal, ku vetëm u fotografuan, ndodhi në Tiranë dhe kjo pastaj nxiti pseudo nacionalistët, për shkak se ata nuk mbronin në vërtet identitetin maqedonas së shumë radh, por mbronin partinë e Gruevskit, respektivisht mbronin atë që thash kleptokraci. E keq përdorën një kohë të gjatë këtë që vjen rreziku sikur është Shqipëria përzihet në punët e brendshme të Maqedonisë, rrezikohet qenia Maqedonas e kështu me radhë. Po tani, pavarësisht se si quhet, unë mendoj se ajo ishte një tentativë në shikim të parë e mirë, po për mendimin tim ishte destinuar duke i njohur aktorët, duke i njohur qëllimet e disa lojtarëve aty, dihej se ishte destinuar që të dështojë. Për shkak se për fatin tonë të keq, ne kemi shumë pak burë shtetas dhe kemi politikan. Dhe më thënë, kemi kryetar partijisht të cilët nuk mendojnë për vizione afatgjate kombëtare, po mendojnë vetëm për zgjedhjet e ardhshme dhe për vota. Pavarësisht se si ata shiten, se si bëjnë marketingun, është absolutisht thjesht interesi i ngushtë partijak. Dhe ky interes partijak shpesh ka bërë që ne diçka të cilën e kemi patur dhe të fituar, ta marim veresi. Do dalë të ligji i fundit që flitet për gjuhën. Po, për gjuhën Shqipën, faktum në kisha dhe në këtë e pjitë më vonë, por me gjithë dhe promovohet si një arritur shumë e madhe. Ndërkohë që, në rrasë parë njëherë, absolutisht askund nuk përmendet asë në kushtetut, asë në liqë, se është zyrtarizuar gjuha Shqipe. Por, vazhdo në të mbetet si të është formulimi 20% e populatës, që flasin 20% e populatës. Dhe më thonë, nuk thuhet askund që gjuha Shqipe është zyrtare. Dhe kjo duhet të dihet, më thonë. Sigurisht që unë nuk them që në kushtetut duhet të bërë përshkak se nuk janë numrat. A mund të ndryshoj? Po, njësore nga faktis, sepse me anë në projekt të dyte dhe parlamentin Maqedonas, pra e voton. Konflikti në Maqedoni u përfundua me marveshën Kornisë të Orit. Dhe marveshën Kornisë të Orit, nëse ka një element të rëndësishëm, një shtyllë, është gjuha. Dhe tani edhe lehtësuesit edhe ndërmjetësuesit e marveshës Kornisë të Orit i bëjmë publike ndërmjetësuesit Amerikanë. Dhe thonë që problemi kryesor që të arrihet ka qenë që gjuha Shqipe të bëhet zyrtare. Përveç edhe ndarjes së drejtë për drejtë bugjetit, ndarjes teritoriale, decentralizimit dhe kështu me radhë. Dhe tani kemi 17 vjet pas marveshës së Ohrit. Dhe ende nuk është asë në nivelin e gjuhës sërbe në Kosovë. Ndërkohë që sërbet në Kosovë janë 5%, historia të regonë se ata ishin agresorët, shumë e radhë, po pavarësisht që atë mos futëm, të marim vetëm shifrat, thjesht matematikë. Thënë, ke një populat që është rreth mbi 30%, dhe askund, dhe nuk është në nivelin përdorimi zyrtarë, përshka këse saktësisht, të më thënë, tani thuhet që gjuhat të cilën e flasin mbi 20% të populatës në Republikën e Maqedonisë, gjithashtu do të jetë në përdorim zyrtarë, jo në gjuhë zyrtare. Dhe më thënë, dhe është dalimi madhë. Dhe kjo është bërë në Maqedoninë. Dhe më thënë, ne kemi gati 25 vjetë që përpichemi dhe luftojmë që të arim diçka që për fatin e keqë, në letra e kemi patur edhe në shtetin e përbashkët Jugoslavi. Dhe kemi patur në nivel shumë më të madhë. Dëftesat e shkollës të prindërve dhe gjyshërve tanë në periudën e Jugoslavisë kanë qenë vetëm në gjuhën Shqipe. Në Gostivar, ku nga jabun, në ato periuda dëftesat ka qenë në gjuhën Shqipe. Dhe tani, dhe më thënë, ne pëjmë përpjekje që në vitin 2018 të marim një të drejt
të cilën pastaj për fat keq e shesim dhe mburemi sikur kemi bërë një arritje të madhe. Që në fakt, ndërkohë që ne duhet të ishim diku tjetër tani. Domethënë, çështja e gjuhës duhet të ezaurohej në vitin 2004. Ja në 2006, ja në 2011, dhe jo në 2018 dhe jo në këtë tani në kur të gjithë janë të dehur, ai që është esull duket si budalla. Sigurisht që edhe ky pak avancim për mendimin tim është mirë, më mirë që të avancohet pak sesa të vazhdojmë edhe gjë të tjera. Të kemi këtë problematik. Pas dy miratimeve që i është bërë këti ligjit në Parlamentin Macedonas, Ivanov, mund të kaloj në heshtje? Tani në aspektin njohësit e ligjeve, do më thënë juristët, për dhe ashtu është, Ivanov nuk ka më mekanizma ligjore. Por, unë mendoj se këto janë disa lojra të imta, për të bërë zhurm, janë disa, si të thuash, skeqe teatrore të dobta për të krijuar në një rrezik të paqenë. Domethënë, nuk është problemi. Ivanovi është një individ, si të thuash, një statist i cili ka uzurpuar pozitën e presidentit. Ivanovi nuk është një person që ka në një autoritet i cili do të bënte një thirrje dhe do të ndryshonte diçka në shoqëri. Ivanovi është thjesht një klon i cili është dashur në atë moment për shkak se pronari i tij, sepse edhe andaj ka parti me pronar, ka vendosur në një pozicion në një kohë të caktuar. Dhe tani sigurisht që ai bën dëm, po edhe vendosja e Ivanovit aty nuk është pa mëkatin e politikës shqiptare. Sepse kanë votuar. Kur patën rastin që të bëjnë politik për interesa kombëtare, ata përsëri zgjodhën interesat partijake. Dhe kur patën mundësim që në atë kohë të votonin një kandidat të partisë tjetër që ishte opozitare, që me cilët ata sot janë në pushtet, nuk e bën, bën Ivanovin, dhe tani Ivanovi, po e bën me lojë teatrore, e bën. Jo, ne nuk do të votojmë, për shkak se duam konsensual, i ftuan shqiptarët që të mos dalin, dhe se cili që dilte pastaj, dhe merë të fletën e votimin, edhe për zgjedhjet presidenciale, mbi njerë cilësoj si antiqeveritar, dhe sigurisht që nuk është e letë në Macedoni që është antiqeveritar, për shkak se ka repercusione. Si është për cilë të shqiptarët në Macedoni, takimi në Pogradec i qeverisë shqiptare dhe asaj Macedonasit? Mendoj se paktën nga këndvështrimi i qeverisë Macedone, ato kuptohen thjesht si trendet të cilat i kushtëzon. Po ja të themi dhe i kushtëzon edhe faktorin ndërkombëtar si trende evropiane, për shkak të bashkëpunimeve ndërkufitare të cilat duhet të ndodhen për shkak të hapjes së Ballkanit. Po nuk do të thoja se kanë ndonjë vlerë më të madhe se thjesht protokollare. Nuk ndryshon në një gjë se do të bësh një mbledhje bashkë ulur nëse konceptet vazhdojnë mbeten të njëjta. Dhe unë dëshiroj edhe një herë ta rikthej në Macedoni është e nevojshme që të ndryshohen koncepti bazë, do të thonë ne asgjë nuk do të bëjmë në Macedoni nëse nuk ndryshohet ky mentalitet, ky koncept, nuk ndryshohet sistemi, respektivisht nuk vendosen baza të fuqishme të cilat do të bëjnë një sistem dhe nuk do të mbetemi ne peng i vullneteve të individëve. Për shkak se na përsëriten shpesh, do të thonë ne çdo kryeministër pas një kohe, pas një periudhe, nxjerr dhëmbët dhe tregon diçka dhe ne mbetemi pastaj të zhgënjur pse e kemi besuar. Ka qenë me Cervenkovskin, ka qenë me Gruevskin, mund ndodhi edhe me Zaevin, për shkak se është sistemi i cili lën mundësi dhe hapësirë që të bëhen ata autokratë. Dhe është koncepti i cili
funksionon në shoqëri, i cili prodhon situata të tilla. Sot e kësaj dite kemi raste ku sulmohen fëmijë shqiptar nëpër autobuse. A kam qenë i pranishëm mjalë pas ngjarjes së ndodhur mjalë me nxënësit e fshatit Çiflik. Ashtu. Kam qenë në Shkup për ta përcjellë për televizionin ku unë punoj, për ta përcjellë ngjarjen, kanë qenë tronditse jashtëzakonisht, megjithëse kanë kaluar vite, unë e kam të freskët. Po, dhe për fatin e keq përsëritet. Dhe për fatin e keq janë monedh kusuritje për fenomene politike të cilat ndodhin për interesa përsëri partijake. Dhe ajo meqense domethënë ke rikthyer shumë vite mbrapa, edhe meqense unë kam ndjekur këtë problem pra për televizionin ku unë punoj. Ajo çfarë më bën të përshtypje nga stacioni ku nxënësit e fshatit Çiflik dhe jo vetëm, por hypnin pra në të dalë të Shkupit, kalonin disa fshatra me Maqedonas për të shkuar deri në shtëpinë e tyre. Ndërkohë, një mik i imi, domethënë gazetar shqiptar që më shoqëronte në këtë rrugtim, më thotë që do të jetë shumë herë me lehtë nëse faktori shqiptar që është në qeveri me një investim fare të lehtë mund të bënte një rrugë tjetër që kalonte në treva shqiptare dhe nuk do të kishte incidente të tjera. Më fal se më kalova pa dashur këtu, por kur them që e kisha më dhimbje këtë. Dhe ata, si të gjithë ne të tjerët, her pas here kemi qenë viktima të planeve partijake. Ka patur shumë skenare ogurzeza në Maqedoni dhe për fatin e keq në këto skenare gjithmonë ka patur një dinjitar shqiptar i cili është bërë pjesë e lojës dhe janë ndëshkuar, është ndëshkuar popullata civile dhe nëse dikur nuk kanë qenë të njohura, tashmë edhe janë edhe njohura. Pra, unë disa herë e kam thonë në media të tjera, po besoj se ja vlen të përsëritet, unë e shoh se ne jemi peng të pengjeve. Dhe më thonë, cila është logika? Është shumë e thjeshtë, Maqedonia ka dy gjërat të cilat duhet, por në fakt nëse duham edhe ta thjeshtojmë edhe më tepër, ka një element me cilin shumë shpejt do të ndosësh gjithë shka. Dhe më thonë, ndarja e buxhetit të bëhet edhe me qelsin etnik, ajo që ne në Maqedonia quajmë badender, dhe më thonë, votimi dyfisht, për interesa jetike të një komuniteti, duhet të votojnë edhe deputetët apo këshilltarët jo shumicë, dhe ata të kenë shumicë. Edhe buxheti, që është një nga ligjet kryesore të çdo qeverie, duhet të sillet me këtë ligj, me këtë qelës. Dhe atëherë ti e faktorin, domethënë, partitë politike shqiptare ndodhen gjithmonë për para një fenomeni që bëjnë gjithmonë marveshje dhe bëjnë betej për të fituar një diçka e cila tashmë është e garantuar dhe e ka garantuar faktori ndërkombëtar. Për shkak se në marrëveshjen e orit të gjitha janë të garantuara, por nuk implementohen. Pra, problemi në Maqedoni është edhe i këtij ligji, unë shoh që do të ketë tentativa për të mos implementuar dhe kur ka vullnet për të mos implementuar gjendin arsye të panumërta. Mund të jenë ato materiale, mund të jenë, po jo nuk kemi përkthyes këtu, po. Do të thonë, thjesht bëhet fjalë për konceptin. Dhe ky koncept sigurisht që për të ndryshuar do edhe një filozofi tjetër të re politike nga vetë shqiptarët. Do të thonë, organizimi politik i shqiptarëve në Maqedoni duhet të reformohet. Unë nuk them se duhet të jenë të gjithë individët tjerë, po koncepti dhe qasja e politikës së shqiptarëve në Maqedoni duhet të reformohet thellësisht, domethënë duhet të ndryshoj fytyrë 100% nga mënyra dhe koncepti siç është. Për shkak se vetë shitja sikur është fituar diçka e madhe për të fituar votat i bën fakt të kryer. Ndërsa politika maqedone nga ana tjetër organizon protesta për një diçka e cila sigurisht që ta zmadhoj aq tepër atë fitore të vogël të cilën e kanë arritur shqiptarët, sa që ti nesër të mos kesh të drejtë të kërkosh asnjë lëvizje tjetër. Do të thonë është logjika që ju ja e morën gjithë shtetin. Ndërkohë që
nuk ka nevojë të jesh shumë analist i madh. Dhe të ecësh në të gjitha vendbanimet, po të shkosh vetëm në shkup. Dhe të shohësh, dhe kjo bëhet fjalë për vite me radhë, dhe të shohësh pjesën e shkupit ku jetojnë maqedonët. Dhe kjo duket, domethënë nuk është se ne edhe në pjesën urbane është dallueshme. Po në pjesën, flas për pjesën urbane. Po qartë, është dallueshme. Për shkak se në pjesën rurale, të paktën në këtë zonën e Pollokut, se njerëzit shikojnë që është infrastruktura më e rregulluar, por ka një fakt që rall kush e thot? Çdo fshat i Pollokut është ndërtuar nga investimet e vet banorëve të Pollokut. Vonë tani bën 100 metra shtrim trotuari e kështu me radh. Si për të treguar se ka vëmendje. Po kur afrohen zgjedhjet dhe deli gjithë fshati se vjen ku do kryetari i komunës bën radh për ta pritur. Po në vitet 90 kur filloi pluralizmi 90 e ca, fshatrat e Pollokut për shembull, për shkak se Pollogu kishte shumë njerëz në mërgim, kishte edhe nëpër qytetet e Jugosllavisë me ndërmarrje të vogla me dyqane e kështu me radh, po kishte edhe në Zvicër, në Itali dhe me kontribut edhe linjat e telefonit, edhe ujësjellësi, edhe shtrimi i rrugëve, të gjitha bëheshin me kontributin e vetë qytetarëve. Dhe po ajo që është e dukshme është pikërisht në Shkup. Andaj urës dhe këndaj urës. Absolutisht. Është vërtet. Zgjidhja e emrit të ish Republikës Federale të Jugoslavisë. Greket, duke të mos më saktë, parlamentarët grekë ditët e fundit janë kërcënuar fuqishëm, duket nga individ të caktuar, pra Helen. A do ketë një zgjidhje emri i ish Republikës Federale të Jugoslavisë sa gjatë të thash? Ashtu është në fakt ish Republika i një shteti që së ekziston. Po. I bie si ishe dashura e të ndjerit. Pa shumë bukur. Unë mendoj se zgjidhja e kësaj çështje është zgjidhja. Sepse greket, më fal, domethënë popullata greke ose më saktë ato që janë duke kërcënuar tani nuk pranojnë në asnjë lloj zgjidhje përmendjen e emrit Maqedoni. Po, për shkak se grekët gjithashtu kanë vendosur pronësi mbi antikitetin dhe kanë vendosur, janë gardian, për shkak se gjithçka përfituan me helenizmin, do të thonë ata asnjëherë nuk do të lejojnë në raport me Maqedoninë që të përdoret vetëm, thjesht vetëm emri Maqedonia, dhe kjo duhet dihet, kjo është e qartë, do të thonë çdo tentim tjetër për të zbukuruar këtë është thjesht vetëm blerje kohe dhe pozicionet e forcës, pozicionet e vendimarjes, Maqedonia nuk i ka as për së afërmi si që ka Greqia, për shkak se lobizmi grek është i fuqishëm. Grek është i fuqishëm, ndikimi, po edhe vetë, si thua, edhe vetë Evropa, e cila Evropa moderne, e cila e ndërtoi civilizimin modern, ndërtoi në bazë të civilizimit helen. Dhe vetë qytetarët evropian, të paktën një herë në jetën e tyre kanë qenë në Greqi, po edhe politikanët dhe ata të cilët janë në Bruksel. Do të thonë, them se sensitiviteti i politikës dhe atyre që bëjnë vendimarin politikën evropiane janë shumë më pranë Greqisë se sa Maqedonisë. Sigurisht që nuk dëshiroj që ta minimizoj edhe dëshirën dhe vullnetin dhe ndihmën të cilë faktori ndërkombëtarja e Maqedonisë si shtetë, me gjitha të në pjesën e negociatave ata nuk dëshirojnë që të mbajnë anë apo të bëjnë trysni. Por, si për të lënë zgjidhjen të dy palëve, pra... Por duhet kuptohet se Maqedonia duhet të bëjë një ndërhyrje në emrin e vet. Aq më tepër, kur nuk ka ndonjë arsye pse mos e bëj, për shkak se nëse 25 vjet identiteti i asaj popullate slave atje të cilët gjithashtu e kanë privatizuar emrin Maqedonas, nuk ndryshoi
me emërtimin që sapo e thatë ju, ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Dhe ata nuk janë ish Republikan Jugoslav, Maqedones, po janë Maqedones, pak të nështu vetë quen, dhe për mendimin tim unë nuk kam asgjë kundër, se cili le të quhet siç dëshiron. Sipas dëshirës së vet, po. Dhe paradoksi të cilin ne kam thënë edhe në Maqedoni, edhe me koleg, ish koleg deputet, politikan, po edhe gjatë kohës kur kam qenë ministër, është ky. Domethënë ata kërkojnë nga ne mbështetje për çështjen sensitive të identitetit të tyre në raport me Greqinë. Dhe nuk kanë as pak për shumicën ndërmuese flas ndjesi për identitetin tonë. Se për çfarë bëhet betejë Maqedoni-Greqi? Për çështje identitetesh, për çështje gjuhë, ja, sa ta kanë frikë se do të zhduken, se po pranuan që do të vendoset një parashtesë apo prapashtesë në emrin e shtetit, do të zhduket të kombi Maqedona se kështu me radhë. Ndërkohë që kur flitet për gjuhën shqipe, i cili është elementi bazë i identitetit, ata këtu pastaj nuk e kanë çështjen e njëjtë, sepse ideja e tyre është që këtu është Maqedonia dhe këtu duhet flitet maqedonisht. Dhe marrin edhe shembuj, do të thoja, mos përmend një fjalë, po adapt që thonë, ja, në Amerikë, të gjithë janë Amerikanë. Jo, nuk janë në Amerikë gjithë Amerikanë, sepse në kontinentin Amerikanë ka dhe Meksikë, ka dhe Brazilë, në kontinentet, ka dhe Kanadesë, ka dhe Kanada, dhe më thonë, dhe çështja e identitetit në Ballkan nuk mund të bëhet të krahasohet me vendet e tjera. Për shkak se këtu jemi në një hapësirë ku identitetet kanë qenë nisma kryesore për luftrat mëdha, për shtypje, për dyndje kështu me radhë. Dhe sigurisht që ashtu siç kanë të drejtë të gjithë të kërkojnë ruajtjen e identitetit, kemi edhe ne. Dhe në këtë drejtim, për shembull, unë nuk, identiteti im personalisht nuk kanë ndryshuar për shkak se jam lindur në ish Jugoslavi dhe jetoj në Maqedoni. Unë jam shqiptar. Nuk ka rëndësi se si do të quhet shteti tek e fundit, sidomos kur kjo Maqedoni është një shtet modern, nuk është Maqedonia e Aleksandrit, pavarësisht se aty pasaj nuk do futemi kush çfarë ka qenë, po edhe sikur të ishte vërtet, është komplet një diçka tjetër dhe nuk ka nevojë që të stepemi. A do të ketë zhvillime në këtë drejtim? Mendoj që po. Sigurisht që nuk do të jetë lehtë. Sigurisht që investimet dhe propaganda të ndryshme kanë qenë shumë të mëdha me vite, njerëzit janë të indoktrinuar. Ne sot e kësaj dite shohim se çfarë bëri dhe ende nuk mund të kthjellet popullësia serbe nga propaganda Miloševićit. Qartë. Propagandat janë opiume shumë të fuqishme, hipnozat të cilat nuk largohen letë, por mendoj pikërisht edhe për shkak të rrugtimit të rajonit, për shkak se ky rajon do të bëhet pjesë integrale e kësaj pjesës civilizimit evropian, besoj se nuk do të mund deri në pafundësi që të mbetet kjo çështje e pazgjidhur. Dhe do të zgjidhet, sigurisht që në këndvështrimin tjetër pastaj unë do të dëshiroja tani si qytetar shqiptar nga ai shtet që të ketë kujdes edhe për sensitivitetin mjesin e shqiptarëve, se nëse do quhej Slavo Maqedoni, atëherë sigurisht që ne do të përjashtoheshim nga e drejta për të identifikuar me atë shtet. Zotë Rëshidi, ne jemi në fund të emisionit Konak në televizionin Sot Shtat, por Konak sot e kishim në skenin e teatrit Anton Zako Qajupi. Shkurt në mbyty, kjo skenë për ju çfarë është? Është shumë, është vetë Korça, është, mos përsëritemi, në më thëmë, vetë Korça është një simbol, një element mjaft i rëndësishëm, një sfidë për se cilin, dhe për mua, sigurisht, që unë jam e thashë edhe ditën e parë
në trupën me bashkëpunëtorët, me kolegët që ka qenë një nga dëshirat e mia që të bashkëpunoj dhe të punoj në një pjesë në Korçë për shkak të vlerës, për shkak të vlerës kulturore, identitare, pse jo, të cilën e përcjell kjo. Po edhe emrin të cilin e mban edhe teatri, Anton Zako Çajupi. Dhe kur mlidhet e gjithë kjo histori, e gjithë kjo energji, dhe më thonë bëhet më e rëndë bisupet e mija dhe përgjithsia bëhet më e rëndë, kështu që detyrimisht duhet edhe qasja që jetë shumë më serioze. Dhe unë kështu e kam marrë. Dhe më thonë, po sigurisht që nuk do të afsheh dhe kjo nuk do të azbeh knaqësin me cilin unë jam në pjesë në këtë proces pune. Unë të falenderoj shumë. Falenderoj që ishe në Konak, ishte knaqësi që... Ishte në emisionin Konak në televizionin Sot Shtat. Këtu pra kemi përfunduar dhe personët e Konak. Ishim në Konak me Suleiman Rushitin, regjisor, ish minister i arsimit dhe shkencës në Maqedoni, në periudhën 2006-2008, nga Antonin Frokun, natën e mirë.